Vetëm dy gjëra. Media mund të... Në çdo gjë që bën media ka një, le të themi, përplasje midis interesit publik dhe privatësisë së njerëzve, përplasje në këtë fushë. Dhe gjithmonë mediat duan të shërbejnë interesit publik dhe sa herë që interesi publik ka precedens, publikojnë dhe detaje apo informacione të jetës private të njerëzve, të cilat kanë interes publik. Në rastin e fjalë nuk ka asnjë interes publik. Gjithçka që ka ndodhur është njerëz kanë, ajse ne nuk dimë as emrin sot, ne vazhdimisht themi Nusja, Vjera, Vjeri, diku, nuk ka si të dhëm, pra janë aq anonim në kuptimin normal të fjalës, sa është skandaloze, po është shenjë dhe primitivizmit që të shoqërisë sonë, edhe të medias gjithçkaje, që ne merrem me ca njerëz që nuk i dimë as emrin, nuk dimë asgjë, për një ngjarje pas lloj rëndësie, pas lloj vlerë, pas lloj ndikimi, krejtësisht private, krejt totalisht private, më private se kajt nuk ka ku të vej. Dhe jemi duke u marrë me këtë gjë. Pa asnjë lloj interesi publik, pa asnjë lloj të mire. Pse? Mund të diskutojmë gjëra gjatë, po një gjë dua të them që është varfëria jonë si shoqëri, si në kuptimin e varfërisë së jetës individuale të njerëzve në këtë lloj shoqërie, në një shoqëri ku mungon arti, kultura, interesat, hobit, të gjitha këto gjëra, por edhe në kuptimin e varfërisë së medias, të cilat duke u tërhequr nga sensacioni, duke u tërhequr nga element të cilët tërheqin vëmendje ose kuriozitet, kanë harruar qëllimin e tyre kryesor që është ti shërbejnë interesin publik. Me këtë video jo vetëm nuk po i shërbejnë, por po e dëmtojnë interesin publik. Në çdo aspekt, në kuptimin estetik, etik, moral, shpirtëror, njerëzor, po edhe në kuptimin e shpërqendrimit vëmendjes nga çdo lloj gjëje që ka vlerë për jetën e qytetarëve, që mund të jenë zhvillime politike, ekonomike e të tjera. Varfëri e medias, varfëri e të gjithë shqiptarëve. Dhe ne kemi një viktim për të cilën askush nuk mendon që ne jemi duke shkatruar jetën një gruaje e cila ka qenë jetën e saj private dhe nuk ka detyrim dhe nuk ka përgjegjësi ndaj askujt me parashikim të burrit të saj dhe fëmijëve të saj. Pra, siç e tha zotëria Amini, kemi të bëjmë një rast krejt privat me një njerëz anonim. Që jetoj në shoqërinë tonë. Emri, po emri, di njëri emrin e kësaj zonje? Askush. Të burrit ose të vjerit? Në emisionin të pa ekspozuarit, unë, në disa vite më parë, kam publikuar një video të një zyrtari lokal, Shukriut, kryetari i bashkisë Dibër, i cili premton një vajzë e vendin e punës në këmbim favore seksuale. Në këtë rast, interesi publik prevalonte, si që është, dhe më thënë, ne kodet e etikës e thonë këtë gjë. Nëse interesi publik prevalon, ne jemi detyruar ta publikojmë edhe, për interes të publikut. Sepse kishim të bënim me zyrtarin që kërkonte favore. Por nëse ky zotëri nuk do të ishte kryetar bashkie, ne nuk do të publikonim këtë video. Sepse është jeta private e gjithë secilit. Tani, punë e ti, mund ta ketë gabim, mund ta ketë mirë, mund ta ketë shumë mirë. Tani, në rastin e librazhit, dini të na thoni, a ka interes publik që ka shtrykë të mediat publikoj videon? Përveç kësaj që tha zoti Sejamini. Sejamini e tha qartë. Po, çfarë është kjo media shqiptare? Se nuk e bëri vetëm një media, e bën të gjithë. Sot ka intervista me Vjerën, me Vjerrin, është bërë çështje kombëtare tashmë, nuk është më një kuriozitet i momentit. Gjithsesi, vazhdoj në këtë pikërisht në të linjë, sepse un jam i mendimit që populli është populli, elita është elita dhe unë mendoj që elita jonë është më para mbetur se populli jon, krahasimisht. Ti shiko ke dy Vjerrin me Vjerrin po i quajmë sepse nuk e udim emrin dhe nuk ka rëndësi emri i tyre. Vjerri me Vjerrin që jetojnë në një fshat Librazhdit. Shikoni se me çfarë informohen ata nga mjezi deri në darkë, çfarë shikojnë, çfarë ndëgjojnë nga mjezi deri në darkë. Ndëgjojnë parlamentin, ndëgjojnë politikanët, të cilët shahen shumicën e kohës. Një nga problemet që ne kemi në media është që zhvillohen seanca në kuvend, duhet i japim apo jo në transmetim drejt për drejt. Zihen, duhet i japim apo s'duhet i japim. Shikojnë televizionet në debatet televizive që bëhen, ku zihen dhe shahen dhe fyhen. Shahen dhe në mënyrë më vulgare, pra elita jon shahet në mënyrë vulgare, mund të kapen dhe fizikisht. Shikojnë se çfarë shkruhet në media. Në fund të ditës, ka më shumë përgjegjësi elita jon për këtë lloj gjuhë dhe për këtë lloj reagimi sesa kanë njerëzit e thjeshtë. Njerëzit e thjeshtë imitojnë, njerëzit ndjekin elitat. Po të shikosh gjithçka, gjithë informacionin që shpërndahet një ditë në Shqipëri, është vulgar, është banal. Po të shikosh elitat tona nuk prodhojnë art, nuk prodhojnë kulturë, nuk prodhojnë shkencë jo, nuk prodhojnë asnjë gjë fare dhe ti ke këta njerëz të thjeshtë të cilët kanë vetëm jargëtim, vetëm televizorin. Ata mbasi mbarojnë çdo hall që kanë të ditës në darkë ulen para televizorit ose lexojnë tani përmes celularit mediat dhe çfarë ndëgjojnë dhe çfarë shikojnë ata? Po të analizosh se çfarë ju ofrohet njerëzve sot përmes mediave dhe mediave shpeshherë janë përcjellësi sepse burimi janë politikanët dhe të tjerët, është skandaloze.
është një shoqëri e cila është në presion të vazhdueshëm të vulgaritetit, banalitetit, të dhunës. Ne kemi politikanë që kërcënojnë njërin do ta vrasë tjetrin. Dhe ne po ofendohemi që një vjerë me vjerën, jemi prekur ndjeshmërinë tonë se vjerë me vjerën në një moment të caktuar të moralit të tyre, të mentalitetit të tyre, të patriarkalizmit të tyre, ndjen që është bërë një padrejtësi e madhe dhe akmerrën në mënyrë banale dhe primitive. Por ne kemi politikanët të cilët përbetohen që do akmerrën në mënyrë banale dhe primitive. Ne kemi politikanët që i shajnë gratë, fëmijët, të afërmit e çdo politikani tjetër. Prandaj, kjo lloj ngjarje nuk është ngjarje, ne do ta lëmë këtë ngjarje, do të vim këtë ngjarje jon këtu, si flasim ne, si sillemi ne dhe sa respektojmë ne dinjitetin njëri tjetrit, sepse nëse nuk respektojmë një dinjitetin njëri tjetrit, elita jon nuk flet, nuk respekton, mos presim dot tek njerëzit të cilët për formimin e tyre kulturor, për gjendjen e tyre ekonomike, për izolimin në të cilin ndodhen, të kenë të reflekton një shembull tjetër. Ne jemi fajtorët kryesor, por ne kërkojmë standardin më të lartë nga njerëzit më të varfër dhe më të pashkolluar dhe më të izoluar të shoqërisë shqiptare. Shikoni vulgaritetin e përditshëm nëpër mediat tona. Tani të dalim në prime time. Bashkë që po them që këto probleme janë të lidhura me njëri tjetrin. Ne kapemi me një hall të këtij, por ne kemi një sistem të tërë. Në fund ditës, po ti përkthen të gjitha me një fjalë vetëm është, ne nuk kemi krijuar sistemin e tregut, e lirisë së tregut në Shqipëri të konkurrencës së ndershme, nuk kemi një shtet të së drejtës dhe nuk kemi një sistem politik demokratik. Kjo që kemi ne është një shartesë, si nga demokracia, si nga ekonomia, si nga sistemi i drejtësisë, është një shartesë midis sistemit kapitalist, demokratik. Gjysë për gjysë ne po e bëjmë dhe kapitalizmin, sikurse e bëjmë socializmin me metodën shqiptare dhe një mënyrë kreative shqiptare, ne dhe kapitalizmin po e krijojmë në mënyrë kreative shqiptare. Por një gjë është e vërtetë. Dukuria e mediave në numër, siç ekziston në Shqipëri, nuk ekziston më as në vend tjetër të botës. Dukuria e kapjes së ekonomisë në Shqipëri është e rrallë në vende të tjera. Për shembull, ne sot flasim për ndërtimet që kanë bërë në Tiranë, çmime të cilave janë të jashtëzakonshme. Dhe kjo ja bën mua dhe askush, asnjë media dhe askush nuk thellohet pak. Çfarë ka pas kësaj? Dhe ne kemi bërë paqe me këtë lloj gjendje, sepse thash, është ai sistemi gabiçar ku të gjithë jetojnë nga pak, pra secili jetojmë me këtë. Pra është tamam si ai sistemi që quhet zinxhiri i ushqyerit. Të gjithë ushqyen si shoqënia duke marr pak nga tjetri. Unë lejoj tjetrin të bëj pa korrupsion, sepse unë ushqehem me korrupsion, marr një copë nga korrupsioni vet, ai merr një copë nga korrupsioni vet ose abuzimi vet. Dhe kemi krijuar një sistem i cili është sistem parazitar, i cili nuk çon përpara. Dhe unë jam i bindur, nuk kam fakte në kuptimin shkencor, por jam i bindur që sikur të mos ishte emigracioni dhe paraja e pisët e trafiqeve që hyn në Shqipëri, gjendja ekonomike e Shqipërisë do ishte pak më ndryshe se çemi sot. Por ne furnizohemi nga shumë më keq. Okay. Por ne ekonomia shqiptare furnizohet akoma nga para të pisët dhe nga para të që vinë për emigracionin. Sikur këto burime, të cilat nuk janë burime që i prodhojmë vend, nuk janë burime të shëndosha, nuk janë burime të qëndrueshme, të cilat çojnë përpara ekonominë. Janë burime të përkohshme ose burime të paligjshme që nuk sjellin përparim. Sikur ne të mos i kishim të dy burime, në një farë kuptimi, ekonomia shqiptare do ishte më keq, por do ishte më mirë se ne të fillonim të shikonim mjetet e vërteta dhe mënyrat e vërteta të emancipimit shoqëror, po edhe të progresit ekonomik edhe teknologjik. Ne sot nuk kemi nevojë të krijojmë ekonomi të shëndetshme. Sot, nëse ti ke 2 lekë, nuk ja vlen të investosh në një diçka ndërtimi, nuk ja vlen të investosh në teknologji të re, ik merr një leje ndërtimi, bëu ortak i fshehur me një person i cili merr me trafik droge dhe ti pasurohesh në moment. Ose ik merr një koncesion përmes korrupsionit dhe pastrohesh në moment. Nuk ke nevojë të krijosh, nuk ke nevojë të prodhosh. Dhe kjo strukturë ekonomike do na dër këtu ku jemi, sepse kjo është gjithashtu një zinxhir nga i cili ne s'po dalim dot kurrë. Ndërtuam thot një koleg, më shkruan një koleg sistemin më të keq të socializmit. Tani për të me ngjyra shqiptare dhe kapitalizmi është një sistem sistemin më të shumtuar kapitalist. Duhet të them vetëm një gjë dhe mbarova. Të gjitha këto që janë në Shqipëri janë në vende të tjera, pa diskutim. Pra mos ne nuk duhet mendojmë sikur ne jemi një zezë në botë. Po jo, jemi një zezë në Evropë. Jo, por ne kemi çuar çdo gjë në ekstrem. Median e kemi çuar, domethën të keqen e medias e kemi çuar në ekstrem. Të keqen e drogës e kemi çuar në ekstrem. Të keqen e shoqërisë civile kemi çuar në ekstrem. Çdo gjë kemi çuar në ekstrem dhe nuk e di se pse. Shiko, e gjithë kjo duhet të thënë buron nga lart, në thelb. Sigurisht. Domethën buron nga qeveria. Ajo që ne e quajmë kapje shtetit është pra kjo është pasojë pikërisht e kësaj. Domethën ky është një sistem i tërë i cili, pra ajo që shpesh i themi oligarki, e cila ndoshta nuk është fjalë adekuate nga aspekti shkencor, por çfarë është? Pra është një person me një grup njerëz i cili ndan monopolizon gjithë paranë, monopolizon tregun. Dhe kur tregu monopolizohet, gjithë hierarkia rrjeta pastaj sistemi do prodhoj këto lloj xhepash ku njerëzit do hanë njëri tjetrin sepse do ushqehen në këtë vend.
Edhe pra është ajo që ka një kolegu jonë e quan sistem neopatrimonial, më thënë një sistem ku përveç institucioneve ka një realitet tjetër i padukshëm, informal, ku secili merr të mira dhe përfitime publike në bazë të forcës që ka. Dhe forca është forcë o për të rrahur për të vrarë që janë kriminalet, o për të shantazhuar nëpërmjet fjalës lirë, nëpërmjet medjave, ose nëpërmjet bizneseve që kam lek dhe blej këtë dua. Pra, kjo treshe, kjo ky trinom para media, krimi organizuar dhe pushteti politik mbi gjitha që organizon gjithë këto, ka krijuar një sistem më vete paralel me sistemin shtetëror dhe kjo...